Eksperti i teknologjisë vërteton suksesin e Louis Zellit dhe e mbyll gojën për të gjithë ata që nuk besojnë në shifrat maramonce që Louisi ka arritur deri më tani. Ai ka treguar gjithashtu se është një ndër këngëtarët më të ndjekur. Më pas ndiqet nga Alba Skënderaj, Bardhi dhe Elvana Gjata. Por Louis Zelli është në krye të listës dhe këtë e ka treguar vetë eksperti i teknologjisë, i cili ka treguar se Louis Zelli është personazhi i cili e ka arritur të ketë majën e suksesit. Po pas mund themi që janë dhe këngëtarë të tjerë të cilët vjojnë të kenë një pëlqyeshmëri siç është dhe ai, flasim për Dhurata Dorën, Don Johnin, Azet, Alban Skënderaj, që janë ndër këngëtarët të cilët pëlqehen dhe mund të kenë, por asnjëri prej tyre nuk e ka arritur të jetë si ai.